Disa zyrtarë të Bashkimit Demokratik për Integrim të paknaqur me politikën aktuale të kësaj partie paralajmërojnë formimin e një subjekti të ri me emrin Uniteti. Kjo parti pritet të drejtohet nga ish generali UÇK-s Gëzim Ostreni, i cili ka bartur për shumë vite funksione të larta në partinë drejtuar nga Ali Ahmeti. I pari që ka folur zyrtarisht për partinë e re është deputeti Zylfe Adili, i cili ka konfirmuar largimin nga Partia Shqiptare që është pjesë e qeverisë së Shkupit. Në listën e të paknaqurve është përmendur edhe emri i deputetit Rafiz Aliti, që është edhe nënkryetari i Kuvendit të Maqedonisë. Megjithatë, vetë ai thotë se nuk do të largohet nga BDI-ja, por se do të angazhohet për reformimin e thellë të kësaj partie. Elektorati i BDI-s pret një reformë më thellë brenda BDI-s. Këtë e them për shkak se këtë gjë e kërkon elektorati i BDI-s, e kërkojnë aktivistët. Dhe askush prej nesh, duke u nisë meje, nuk duhet jetë imun ndaj reformave që duhet të pasojnë në BDI. Aliti vlerëson se largimi i deputetëve dhe përsharja e BDI-s nuk dëmton vetëm partinë, por edhe interesat e shqiptarëve në Maqedoni. Coptimi elektoratit shqiptar në Maqedoni nuk është interesi shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Këtë e them për shkak se e kaluara ka treguar se çdo herë kur kemi qenë për çfarë pozicionet e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë kanë qenë më të dobta. Nismëtarët për formimin e Partisë Uniteti thonë se janë në fazën e grumbullimit të firmave të nevojshme për themelimin e subjektit të ri. Ata sqarojnë se partia e re do të jetë e hapur për të gjithë funksionarët e BDI-s që janë të gatshëm të punojnë për interesat e shqiptarëve dhe që nuk janë të përfshirë në skandale. Uniteti pritet të grumbulloj rrëdh vetës funksionar të BDI-s që logariten si krohu i luftës brenda partis për shkak të pjesmarjes së tyre në luftën e UÇK-s në Macedoni. Riad Murati, Top Channel, Shkup.